Karta e kreditit që nuk të duhet në portofol. Sot jemi në një prej lokacioneve më in të Tiranës për t'i bërë një pyetje shumë të thjeshtë qytetarëve. Si e duan ata, si e imagjinojnë ata kartën e tyre perfekte të kreditit? Le ta zbulojmë tani. Përshëndetje. Përshëndetje. Një pyetje shpejt, ju lutem. Po. Si e imagjinon ti kartën tënde perfekte të kreditit, duke e përshtatur me stilin tënd të jetesës? Duke pasur mundësi të blej gjithçka që unë kam dëshirë, si dhe pse jo të marr dhe diçka në këmbim, momentin ku paguaj, pse jo mos marr dhe unë një dhuratë ose diçka. Okej. Urime, unë tani do të të përshkruaj ty karta digjitale të kreditit Visa, që krijohen vetëm nga POK. Kemi tre tipe kartash, që është Classic, që është për shpenzime të përditshme, Rewards, që të jep pikë sa herë paguan, dhe Infinite për ata që duan luksin dhe privilegjet ekskluzive si ti. E gjitha kjo ndodh direkt nga telefoni yt, pra pa radhë, pa letra dhe pa asgjë tjetër. Kjo është benefiti i gjithë kësaj. Pra, nëse ti tani futesh në POK, aplikon për kartën që do dhe përdor menjëherë digjitalisht. Pa portofol, pa bankë, vetëm ti dhe stili yt i jetesës. E shkarkojmë bashkë tani? Pa tjetër, direkt, pse jo? E para, POK. Pra, tani që shkarkuat aplikacionin POK, në llogarinë tuaj do të jetë automatikisht një shumë parash, e cila ju bën pjesë direkte të giveaway-t. Ky giveaway është më i madhi dhe do jetë për punë 3 muajsh dhe ju mund të fitoni 3 Apple Watch ose një iPhone. Shkarkoni, shkarkoni, shkarkoni që të fitoni. Giveaway më i madh nga POK. Faleminderit. Urime. Super fare.